Mashuranca shprejt e vendosur për të kaluar sa më parë reformën në drejtësi, e kërkuar me ngullë nga Bashkimi Europian dhe Shtetet Bashkuarat Amerikës. Partia Socialiste tash më prejt qëndrimin e opozitës në lidhje me këtë reformë. Ashtu si dhe me herës Kryeministri Rama, edhe numri 2 i qeveris Niko Peleshin nga Korça theksoj nevojën për miratimin e saj. Koalicioni ynë është i vendosur që ta qoj për para një ore më shpet dhe ta miratoj reformën në drejtësi. Ne tani jemi në pritje të konsensusit dhe nga opozita, se sa i përket majorancës jemi të gatshëm të votojmë reformën drejtësi, e cila në fakt është një projekt i premtuar i Partisë Socialiste. Ka qenë pjesë e programit tonë, e kemi premtuar dhe jemi votuar për të bërë reformën drejtësi. Nuk mund pranojmë dot faktin që në Shqipëri të ketë gjykata të korruptuara dhe perceptimi për korrupsionin në gjykata të paktën të jetë në nivelet më të larta në Europë. Drafti i ekspertëve ndërkombëtar për reformën në drejtësi u bë publik në 4 maj. Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim janë dakord ta votojnë menjëherë, ndërsa opozita mori disa ditë kohë për të shqyrtuar ndryshimet kushtetuese të propozuara nga Euralius dhe Obdat.